kurtin e Peter Pan. Tani në kurtin e Peter Pan do të bjerë një këngëtar shumë i dashur për publikun. Është një rast studimor, Sinan Hoxha, nëse do të analizojmë sjelljen e publikut ndaj muzikës së tij. Ka një sekret, Sinan Hoxha, që mbush në fakt sallat e çdo koncerti, çdo stadiumi, çdo klubi ku e ftojmë pa më të vogël Sforca, dhe nuk është thjesht zëri i tij dhe fakti që muzikës i ka kushtuar jetën. Po mbas ajo që thoshte në intervistën e fundit Fedes, bashorti i Kiara Ferani, më bëri përshtypje se pohimi ishte ky: dikur zëri shiste këngëtarin, sot personazhi shet muzikën. Dhe që ai ishi personazh, s'ka diskutim, që ka dhe zë shumë të mirë dhe një natyrë shumë të qiltër që depërtonte publiku, edhe për këtë nuk ka asnjë diskutim. Është gati i ndrojtur në takimet që kemi bërë për të ndërtuar pak intervistën, shumë popullor, pa përpjekje për të qenë vanitoz, edhe me një ritual të përhershëm: kafe, studio, avion, koncert, repeat. Ja si ka qenë kur është i vogël. Në të vërtetë ky nuk është Sinan Hoxha. Ky është djali i Sinanit, 3-vjeçar. Dhe ne nuk është se ne kemi ngatruar fotografi, po e vërteta është që Sinanit i është djegur e gjithë arkiva e fotografive dhe nuk gjetëm dot një gjurm të fëmijërisë së tij, prandaj kemi vendosur djalin që i ngjan shumë. Ja, ky është djali i Sinanit, po Sinani vetë është ky tjetri që ju e njihni shumë mirë dhe unë e ftoj sonte. Intervista dhe ti përveç se komunikon shumë bukur përmes muzikës tënde me publikun, komunikon shumë mirë edhe me kamerat. Shpresoj që ti jesh siç ke qenë ato intervistat që kam parë unë dhe sonte, sepse di dhe këtë fakt në tjetër që ti ke shumë emocion para çdo dalje televizive, është vërtet? Në fakt Altheta është e çuditshme. Un kam gati 20 e ca vite që merrem me këtë profesion, daljet e mia janë me mijëra, me qindra. Më ndodh sikur kam dalë për herë të parë në skenë. Emocionet e mia janë të jashtëzakonshme. Këtu brenda kam një lëmsh që më mblidhet. Edhe mirë, po e kam këto derisa vjen momenti për të hyrë në skenë. Në momentin që dalin në skenë, pastaj pas 2 minutash të themi ashtu, gjithë skena e gjithë salla është e imja, edhe unë e kam në dorë komplet situatën. Kjo si duket është edhe magjia e publikut. Publiku fatmirësisht gjatë gjithë karrierës time mendoj dhe pretendoj që më ka mbështetur dhe më ka dashur pa kushte, gjithashtu edhe unë e kam dashur edhe e kam vlerësuar maksimalisht. Tani në listën e njerëzve që publiku do shumë dhe nuk konteston asnjëherë, nuk është vetëm Sinan Hoxha, ashtu edhe bashortja jote. E duan shumë edhe ëndrrat dhe stanin, shumë fare. Ka qenë një fenomen këto 2 vitet e fundit, sidomos mbas martesës me ty që për hir të vërtetës e bërit njohur për publikun. E ndjekën pafund në Instagram, nuk e konteston asnjëri. Është kaq e ëmbël dhe mirë ajo ëndra. Ku është sekreti që e duan të gjithë njerëzit? Po, sekreti, si duket natyra e saj, Alketa është bashkëshortja ime dhe të flasë për të është pak sa e vështirë, por natyra e saj e qiltër, ajo nuk din të themi të bëj kashilik. E do një sekret? Ajo ka një sekret, së sekret, po ajo ka mbi 350.000 ndjekësa në rritet në Instagram, edhe mbi 300.000 ka femra. Pra është shumë e çuditshme, pasi femrat e duan dhe e vlerësojnë jashtë mase, dhe është bukur kur femrat duhen me njëra tjetrën dhe nuk ka xhelozimi midis tyre, është tepër bukur. Lucy Andra, të kesh fatin e Andrës, i thonë kësaj, bukur fare. O Jason, u bërë edhe ti si e në lupë si vogël? Qëfar po hanë bukurosh i vogël? Mini croissant bauli. Janë të mira? Shumë të mira. Po neve të në qërasësh? Po. Qiko, unë ëngre një çokoladë, kështu që për sonte mirë e kam çështjen, po nga duart e tua, se çka një mbarësi jeta kur ti bën dhurata? Me një dhe jepi dhe një Sinanit. Jo, jepja vetë Sinanit, po mirë. Do me thënë, simboli i fëmijës që ndanë gjithë shka me fëmijët e tjerë dhe mba një ekuilibër perfekt. O, zoti ma sa i mirë që i o, Jason. Pas në gjë mu kjo gjitha, me dorën. Po qa njeri ju i mirë që i e mërë, Jason? O, zinë, okay. Ma i pak dorën këtu. Të total kita një gjë. Shiko, të gjithë njerëzit kur lindin, janë të mirë, janë bebe të bukra, i duan, mama dhe babat e tyre i rrisin, bota është shkëlqyer, pastaj fillojnë bëhen, disa bëhen me vese, disa bëhen jo dhe aqë të mirë gjatë jetës. Sekreti më i madh është të mbeteni kështu si Jasoni, kështu të mirë gjithë jetën. Edhe unë ta uroj që ti të mbetesh i mirë dhe s'kam dyshim që kështu do të jetë. Faleminderit. Shko ulë dhe shijoje baulin tën tani. Edhe dëgjoj, Jason,
Po mendoja që mos është më mirë që ti lësh pak ato baule dhe të mbësh pyetjet? Mirë. Se fillon si lezetshëm intervista kur nisim ato pyetjet e tua brillante. Pyetja e parë. Po. A të thirrur më ti ambulancën apo ta nisim ajo jote nuk të është më së mund, nuk të muaj sepse të andrën. Prit, eja pak të ta rrugulloj alë tira mikrofoni, se ne nuk të dëgjuam mirë këtu, se nga që ke ngrënë ato gjërat, edhe ty mikrofoni ka ikur, ka fluturuar me Peter Panin, shko ullu dhe njëra tjetë anë. Ta thirrur dhe njerë. Ta thuash dhe njerë, se ne nuk të dëgjuam dhe Sinani se kuptoj pytjen të ndë. A të telefonuar më ambulancën? Po se ka të këngën alo, alo, ambulanca. Tani zemra jote nuk... Nuk smurët më. Nuk smurët sepse të andrën. Pyetja e dytë. Pritëm, dhe të gjenë përgjigjen e pyetjes së parë? Me arrova fare. Lere njerë, pyetjen e dytë. Të të gjenë përgjigjen e të parës njerë. Në fakt, kur e bëra këngën, nuk isha parasysh në të vërtet ambulancën që të më vinte në momentet saktuara, por ashtu e kishte menduar tekst shkruesi tekstin e këngës. Ndërsa këto, tani kur e mendoj faktikisht nuk e thas më, sepse andra është gjithkohon aty. Dhe kujdeset, e ka gjithë dhe kujdeset për mua. Kur e do shumë një njeri, a i të bëhet tamam si doktori zemrës. Me gjithë e kanë gjithë njëri unë të tyre, infarkti, ju ndodhë, por ati i ka qëlluar fati që gruan e ka doktoresë, studion dhe për mjekësia, Andra, kështu që... Ate ta pëtën e dytë. Shumë mirë, pëtën e dytë. Tura faja prej fitut, au bra? Kjo është një dileme vjetër e tyronzve. Jo, nuk u vra. Ra dhe nga moni prap nuk u vra, është mirë faja. Gëzon shëndet të plot faja, ha? Pyetja e tretë. Prit, mos e bëj, të lutem, mos e bëj Jason. Mos e bëj pyetjen e tretë Jason, se unë këtë këngë dua ta dëgjoj nga Sinani live. Ju tani, do dëgjoni një këngë shumë të bukur, se këto janë këngët e në shqiptarve që nga bëjnë të kërcim. Sa ndizet kjo muzikë neve, si indianët, opa! Ndizet gjaku. Okej, mi gati. Rafaja prej fikut, e Rafaja prej fikut, oj nuk e zot e kiko, e nuk e zot e kiko, jani nani nani hopa, e faja rat e gropa, oj jani nani nani hopa, e faja rat e gropa, bas, oj jom ka qatku i ferës, Të prejsh të pragu i verës Të pragu i verës Të prejsh të pragu i verës Jani nani nani hopa E fajara ke gropa Jani nani nani hopa Fajara ke gropa Falemderit shumë I kemi këto këngët e lezetshme shumë, Rafaja nga fikurat e gropa, koka në Stambol, trupin i anin, që të them si i kemi këto këngë? Po, Tabani ka këngë çuditshme në fakt, edhe jugu, edhe veriu, edhe Shqipëri e mesme. Të ngjyrë zëri o Jason, pritu të hapim mikrofonin që të dëgjojmë. Ta bësh pyetjen e tretë. Ta bësh pa tjetër. Ti të bësh shumë tëndë, që titulluat, alo, alo, ambulanca, dili, dili, Pina, pina. Luje, luje. Luja, po, luja, luja. Se mos harosh atë. Dua të di, se pse i të tituluar tëndët dy herë. Po, se titut kanë dy fjallë që përsëriten gjithmonë. Se përsëriten dy fjallë. Po, ja pra për këtë arsye që ti ta mbash mend. Mos filozofojmë gjatë me bërë tekstin e gjatë, apo titullin e gjatë, sepse ti nuk do e mbaje mend këngën, ashtu edhe publiku. Unë mendoj që publiku ka boll hallet e veta, ka bollë probleme njëtë në përdiqme, edhe nuk ka ko të dëgjoj filozofit e mija në përtekste. Ta me dhe një pyetje tjetër. Po. Qfar të emër hoxhën? Jason, ti i ke këto pyetjet me specë këshu. Enver hoxhën, unë nuk e kam gjë, por
të nipin, nipin e vetë kam shok. Shumë mirë. U seruam me këtë çështje. Alfi. Po. Do them një këngë dhe një fjalë. Çka këngë? Edhe pyetjen. Wow. Patjetër. Po them, ta them një pyetje pastaj këngën. Jepi, vetëm atë këngën e pulave mos ma këndo, më këndo një tre, një hit. Po. Pse u do populli kaj shumë? A, pse më do populli kaj shumë, fakt do pyetur populli, por unë mendoj nga që jam, nga që i përshtatem popullit. Dhe më thënë, shkoj aty ku donë populli, dhe jo aty ku ndoshta dua unë. Përshtat shmëria. Kam dhe këngën. Po. Dy dele, dy dele, 300 pare, dy dele, dy dele. Wow, wow. Vjet. Ajo është. Dy dele, e dy dele, 300 pare. Dy dele, oj dy dele, 300 pare. Kret tironësit, oj kret tironësit, hini në vale. Më falni shumë, nuk e di pse kjo natë e Peter Panit do mbahet mend. Do mbahet mend? Do mbahet mend si nata e delë. Tani, mungon vetëm një gjë, mungon që kjo natë të jetë 100% e deleve dhe deshur. Çfarë do të ishte ajo? Ajo është sigurisht kënga Kam një dele, një dele rude. A i di këtë kënga nga kënga? Alketa kom ke qu. Po mendoj që të nxjerr një hitëri. Sonde po mendoj që të nxjerr një hitëri për delet. Ua, sa u knaqa. E bukur. U knaqa, më? Pa fund. Ka një energji të mirë këtu, o zoti madh. Ju bekoft zoti, o fëmijë të bukur. Juve dhe familje tuaja, se unë nuk e di. Kjo është terapia me mirë për... Për Zotin. Sigurisht, sigurisht. Prit të shikojnë tani ku jemi, kam lënë pa pyetje Luisin. Luis. Unë jam mirë me mësimet, dhe mami im thot që shkolla është shumë e rëndësishme. Po ti, si ishe me mësimet, mirë apo çka? Si ka qënë distin zë në zvërtetë, sinam? Sa mirë të ka thënë mami ty që duhet mësuar mirë në shkollë, po të ka thënë një kod bukur, ditë vetësotme, ku janë të gjitha mundësit dhe të gjitha kushtet. Unë dej në klasën e 8 kam qenë një nxënës i shkëlqyer. Ama vërtet i shkëlqyer, nuk mund të gënjej sepse nga ekrani na ndjekin mësuesit që më kanë dhënë mësim. Natko. Ama dej në klasën e 8, se në klasën e 8 gjatë Sinanit i ka ndodhur një, të themi një incident i vogël, që ajo që do them tani ti s'do e kuptosh dot si i vogël, por në vitet 85 kur kam qenë në klasën e 7 apo të 8, unë kam tentuar të largohem për një jetë më të mirë. Jashtë vëndit, që do thot, në atë kohë qënte të aratiseshe. Të thoje vëndit, të shkojen në një vënd tjetër më të mirë se kë. Mi po të bëje këtë gabim në atë kohë, do të thot që ti mund të pësoje shumë keq. Edhe në atë kohë mbaj mend që jam... Ligjin atë kohë thoshte, si pas kodit penal, numër 455 fraksion 2, dënohesh me 4 vjetë shkollë bakabontave, ishte një shkollë, ishte burg, ishte dhaj dhe jo shkollë, edhe pastaj 20 vjetë burg për trahtin ndaj atë dhejot. Shtu që fati deshi që në atë ko, unë mos ta bëja këtë, por kam bërë një 3-4 ditë burg, edhe pastaj më lanë, mirë po më dënuan në një mënyrë tjetër, më truan bën një gjyq pas gjukatës lartë në Peshkopi dhe në Tiranë, në gjyq në shkollën ku unë studioja në klasën e 8. Edhe dënimi imi ishte, mua duhet më ishte shalli pioneri në verit dhe ma oqën shallin pioneri në verit. Që të thot, në atë ko, duhet të ngelje në klas automatikisht. Edhe ty të ishte drejta e studimit. Po ti ke qënë zënës ekselent, apo jo? Më kam qënë zënës jashtë zakonshëm. Ekselent. Pastaj në Greqi bërë gjimnazin dhe si ishe me rezultatat atje se nanë, se këtu nuk e din shumë njerës nga publiku, ke qënë zënës shumë i mirë, apo jo? Me 2-3 vjetë pastaj, mas 2-3 vjetë është edhe demokracia dhe ato 3 vite pastaj, unë nuk studiva do të, si që tharë, se mund alua, por ku erdi demokracia, unë emigrova në Greqi, pasi kjo ishte ndrajime që i vogël, edhe atje kam bërë gjimnazin dhe e kam baruar me notat të shkëllqyera. Jashtë zakonshme.
që babi dhe mami kanë bërë mirë që kanë thënë, sepse vetëm në përmjet shkollës dhe dijes ti mund bëhesh çdo kushin i jetë, edhe këngëtar ndoshta, por duke e mësuar. Kemi këtë bukuroshën të nga Shkodra që shuhet Hea që ka një pytje për ty. Unë kam një kushëri që vjen prej Tiranit. Edhe e më ka fa një tradit tiranse, që kur martohet qifti, nusja me vjarën duhet me do lakumin për gjys edhe me hangër, se thonë që ishkan jeta amele me njëna tjetren. Po gruja jota, ko zbatu këtë tradit? Ty ta marrë që atë keqen majnace, se me këtë nëjë zemën me këtë pytje. Po tani gruaja ime është lokum vetë, që si nga natyra, po edhe mamin e kam vërtet një lokum, të dy lokumet bashkë, janë të dyja sheqer gjithkohon, kështu që nuk kanë asnjë problem me njëra tjetrën. E kanë bërë si trapi. Dajana! Unë që ditëm për faktin se ti nusën e ke marrë me helikopter. Dhe nuk e ke marrë për shumbu me gomar, me kajt, me makinë ose me autobus. Po t'imagjinoj... Apo mos e ke marrë me helikopter, që edhe po të pendoj, që nuk mund të dilte, sepse helikopteri është në ajër, dhe bje poshtë asaj. Si është këtë qështje? Në fakt është bërë pak legjend puna e marrjes nëse stime me helikopter. Nuk ka të bëj fare me asnjërë nga këto që theti të stes gjë, në fakt, po që mund t'jen aluduar lartë e poshtë, është marrë vetëm për efekt ko. Efekti ko ka qenë shumë në pyetje, pasi ajo është bërë Andrash Barnuse në Kumanovë, në Maqedoni, u donë të 8 orë shkonje 8 vindje, edhe nuk mund kapja në darkë banketin, ku ishin tëftuarit. Për efekt kohe, edhe ka kushtuar shumë më pak se sa që mund kushtonte me makina. Më pak kohë dhe më pak para. Raisa! Ka një llogari në shtëpi. Mami dhe papi e dorëzojnë rrogën në shtëpi. Po ti, aja dorëzon rrogën gruas? Kjo na intereson shumë. Gjaxhi Sinani, është i gjithë burra tje shqiptarë që duan gjenjen, po në fund fare e dorëzojnë edhe rrogën të bashortja. Edhe unë e dorëzoj, edhe kam qef kur e dorëzoj, sepse ajo e menaxhon më mirë se unë. Nina! A një gjaj si dele? Si dele? Si dele rut. Si një qingj i vogël. Si dele rut, të mamë. Po, Nina. Të jesh këngëtar, a do të thot të bëshitën tralala? Ajo shpreja i fut një këngë, një tralala t'i dhe e në regullë. Jo. Êshtë komplet e kundër ta. Unë e kam thënë dhe e tira që nuk është... Ajo që shikoni ju gjatë një videoklipi, nuk është ajo jeta në cilën neve vërtet bëjmë. Ka peripecijat e veta, ka lodhjet i jashtëzakonshme, ne të tëra pa gjumë, për shembull më ka ndodhur që edhe me temperaturën 40 gradë unë dua të këndoj. Pra ti, je smur si je smur, ke probleme, s'ke probleme, ke fatkeqësit, duhet të jesh i gatshëm për të kënduar për publikun, pasi ky është profesioni jot. Prandaj unë them që është shumë e vështirë. Amaris. Unë kam dy pytje. Ju, një gruaja juaj, a kanë një beb në barkë? Po se kanë thënë që prisni fëmijën e tutë si në anë mediat. Ta sjarojnë pak. E kur më kanë pyetur, më kanë thënë që vetëm nëse këto gazetare të portaleve pa patën lënë shtazënë, se unë ja. Kështu që bashortja ime, Andra, nuk është shtazënë, na e kanë njëllë femine tiranë, se disha Allah, mund të ndodhje, pse jo, me nëzi presim të kemi edhe një qupë të bukur, si që jeti? Pytjen e dytë? Ti zjo e shërët, apo e gjumash? Profesioni që ka mund nuk me lejon që unë të qojmë herët, kështu që neve flem vonë, edhe zgjemi vonë. Zakonisht, unë flem në orën 4 më njëzit, sepse gjatë natës ne këndojmë, kështu që të zgjemi do tjetë pak sa më i vonë. Kjo është profesion jo. Ke probleme ndryshimin e vëndeve ku fle, ambientohesh, thjesht? Unë fakt, Algeta, kam shumë probleme gjumin, unë vuj nga pagjumësia, unë duhet jetë te për ama te për qëtësi, edhe duhet kemë se zbën krevatin tim. Mirë për më ndot që të marrë dhe e stëkun nga njerë me vete,
Sepse un kam problem shumë me jestikun, kam shumë problem. Problemi madh. Kështu që domethënë ti dhe Andra kur u thoni bashk dy valixhe, i keni vetëm për jastëkun. Po njëri është njëri në jastëkun, që do të them unë. Po Andra duket se flet pa jastëk fare. Ajo nuk përdor jastëk fare, kështu që ajo është rehat në këtë pjesë. Ajo e ka zgjidhur, po sepse po më bën shenja ti po më thotë unë jo, nuk flet me jastëk Andra. Herën tjetër të duam këtu në sken. Do kënaqesh shumë ti shikonin bashk kusërisht shqiptarët. Adelina Zemër, pyetja jote. Kur lindi çuni? A ndihmuat Andrën? Po, e kam ndihmuar më shumë se mund të mendojnë, e se ç'duhet, a nuk di s'ta them, pa fundësisht. Unë jam bërë baba në një moshë relativisht të pjekur, kështu që mezi e kam pritur ardhjën e ancit, i kam bërë të gjitha gjërat që mund të bëj edhe Andra. Kërtizëm? Unë kam asistuar edhe në lindjen e ancit, Alketa, edhe bile kam... Këtë pjesë kisha thënë gjithmonë që unë nuk do të pranoj kur të jem brenda, se s'duroj dot si natyrë bla bla. Edhe kur më tha edhe që duhet të prisja edhe kërtizën doktori gjerman pasi ka lindur në Gjermani djali, unë edhe atje e kam bër. Pra, kam qenë gjatë gjithë kohës edhe procedurës që kam ndjekur Andra për tindrë, po edhe kam bër edhe prerjen e kërtizës. Ua, po nuk ishte frikë që ti prerje kërtizën? Do na falni pak, po i kam sjell çunin Sinanit un këtu. E i bukurosh, o sa i bukur, se kisha parë asnjëherë, se kishim skenar, po unë e solla, e kam përmë bashkëpunim me Andrën këtë çështje. E i bukurosh, të pëlqen Peter Pani? I pëlqen ka Peter Pani, shko ullu njërë aty tek babi ytë, se do t'a keni kujtim gjithmonë, opa, sa i bukur që është më Sinan. Po që babin? I ngjan Andrës komplet, më duket si ku ngjan shumë Andrën. Babi, të bëj një pyetje, pse të dua kaq shumë në ty? Si tha? Më kequn. Më kequn, tha o shpirti vogël. O, Sinan, neve ju kërkojmë gjithmonë të ftuarve këtu që të na këndojnë një këngë që fëmijët e kanë shumë dëshirë. Me që e ke djalin aty, na improvisoj një moment, si këndon të djali për të avë në gjumë, ose si ke kënduar kër ishte i votë këndë, Alketa, linte nusën pa gjumë. Unë e kam parë programin tuaj dhe mua nuk më falet që një këngëtar mos të di këngë për fëmijë, që janë të regjistruara këngë për fëmijë. Po, jo vetëm unë, po shumica e këngëtarve ne nuk dim këngë për fëmijë, pasi neve nga profesioni kështu nga natyra ne kompozojmë vetë. Pra unë djalin kur e vën gjumë apo kur dua ti këndon një këngë, shpik çfarë më vjen në moment, kompozojmë moment. Mund të më shpikësh një gjë tani? Çfarë vjen në moment atëre? Atëherë, unë për shembull kur e vën gjumë ose nuk e di, Ancio, Ancio, babi ti shumë të do. Ancio, Ancio, babi ti shumë të do. Rotullo, anci... Më duke si kur po e vën gjumë. Ja këngë të këtila, e fantazoj vetë. Pra nda jemi të gjithë njësoj, se kur vjen puna të këfëmija, të gjithë dhe në lëshojët zemra, dhe jemi kaq natyrshëm, në komandon në dashuria që kemi për ta, sigurisht, edhe në vim fjallë bukra në mëndi edhe ngoj. Tani, anci vogël, me që ti e këtu iftuar i specialin brëmjes, të mas besësh pak djalin, do t'i thuash të gjithë shqiptarëve ti natën e mirë? Edhe ju kam xhan? Do t'i thuash të gjithëve? Po. Si do t'i thuash? Thuaj pak ju kam xhan. Kam xhan. Ju ka xhan Ansi vogël. Baba thuaj natën e mirë. Ja para se ti thot natën e mirë, të të bëj një pyetje Alketa, ty kë do ti më shumë? Mami Andrën apo babi Sinanin? Mamin. Po pse e do mamin më shumë ti? Sinan, më vjen keq. Pse e do ti mami Andrën shumë? Se dua. Po pse e do shumë mami Andrën? Ti është e mirë dhe e bukur ajo? Po. Puthe njërë mamin. Puthe njërë. Zdi ku të puthi. Mami, puthe me dorë mamin. Puthe me dorë. Thuaj natën e mirë të gjithë shqiptarve dhe po ta japun puthjen në vend të puthjes se do të jep të mamit ty. Thuaj natën e mirë të gjithë aty. Shikon atë dritën e kuqe Ansi, shikoj atë dritën e kuqe. Thuaj të gjithëve natën e mirë dhe ju kam xhan. Natën e mirë. Natën e mirë të gjithëve dhe miru takofshim të hënën që vjen. Faleminderit që ishit me ne. Sinan, faleminderit që ishe sonte këtu. Faleminderit. U kënaqem. Faleminderit juve. Miru takofshim.